Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët sërish në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë raportet mes Republikës së Serbisë dhe Republikës së Kosovës pas arritjes së marrëveshjes së Ohrit dhe mënyrës se si do të implementohet kjo marrëveshje dhe aneksi i përfshirë në të. Për ta bërë këtë bisedë, unë sot kam një të ftuar të veçantë. Ai është në Beograd dhe është zoti Nenad Prokić, ish themelues i Partisë Liberal-Demokrate të Serbisë, 2 herë ish deputet në Parlamentin e Republikës së Serbisë, ndërsa aktualisht është shkrimtar, dramaturg, diplomat dhe një prej intelektualëve më të spikatur që nuk heziton të thotë opinionin e tij. Zoti Prokić, shumë faleminderit që gjetët kohë të bisedonit me ne. Thank you very much for calling me. Faleminderit ju që më ftuat në transmetimin tuaj dhe ju përshëndes nga Beogradi. Mirdita. Mr. Prokić, I just wanted to... Zoti Prokić, doja të filloja duke ju pyetur. Marrëveshja e arritur në Ohër nuk erdhi nga nevoja e vetë Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë, por ishte një vullnet i imponuar nga vendet perëndimore, nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si e shpjegoni ju këtë? How do you explain it? You know, Franco, it was always like that. Without pressure, we do nothing. So it was a first step positive. Franco, gjithmonë kështu ka qenë. Pa presion nuk bëjmë asgjë, ndaj ishte hapi i parë pozitiv për të parë ditë më të mira në të ardhmen. Ky qytet, Beogradi, ku gjendem tani, në 2000 vjeçarët e fundit është shkatërruar dhe rrethuar 138 herë, që do të thotë mesatarisht çdo 15 vjet. S'është territor shumë i lumtur, është historia e atill, nuk mund ta mohojmë atë realitet. Gjithçka është e ngadaltë, sidomos gjërat pozitive janë shumë të ngadalta këtu në Ballkan. Këtu historia përsërit vetveten. Herën e parë si fars, herën e dytë si tragjedi gjithmonë. Që nga tërheqja e turqëve nga këto zona, autoritetet e shteteve ballkanike kanë jetuar në urrëtie dhe në konflikte, me që nuk e mbajnë dot pushtetin me ekonomi të mirë, kujdes të mirë shëndetësor, arsim të mirë dhe gjëra që ekzistojnë në vende të suksesshme. E ruajnë pushtetin përmes urrëties. Have been living of hatred and quarreling people since they cannot maintain their power with a good economy, good healthcare, good education and things that exist in successful countries. They maintain their power through hatred. During the Balkan Wars, Serbia began to commit atrocities. Gjatë luftrave në Ballkan, Serbia filloi të kryente barbarizma kundër shqiptarëve, që atëherë me përjashtim të periudhës komuniste ka pasur armiqësi të fshehura, por edhe të hapura, jo vetëm mes shqiptarëve dhe serbëve. Mua më duket se atje të gjithë i urrejnë të gjithë, kur vjen puna për politikë. Për kontrast, kemi shembuj të panumër të njerëzve që e duan njëri tjetrin, që e respektojnë njëri tjetrin dhe shprehin respekt të ndërsjellët. Është një histori e vërtet për këtë nëse mund ta tregoj. Një djalë i ri katolik nga Bosnja ra në dashuri me një vajzë shqiptare nga Kosova, po ashtu edhe ajo me të. Prindrit e tij ishin kundër, por dashuria është dashuri dhe nga Bosnja shkuan në Kosovë për të takuar familjen e vajzës. Kur arritën, thanë me sinqeritet: "Miq të nderuar, duhet ju themi që ne ishim kundër." Pastaj edhe e gjithë familja shqiptare shpjegoi: "Edhe ne ishim kundër, por dashuria ishte më e fortë. Shpresoj që kjo forcë do të mbizotrojë në fund dhe në përgjithësi, sepse dashuria mund të bëjë gjithçka. Për këtë duhet të tregojmë histori të bukura dhe të përçojmë mesazhe të bukura." Ky është mesazhi i parë i bukur pas gjithë kësaj kohe nga Ohri. Will prevail in the end and in general because love can do anything. For that to happen, you need to tell good stories and send good messages. That is the first good message after so long time from Ohrid. You are articulating it clearly, Mr. Po e artikuloni qartë, zoti Prokić, që ajo që ndodhi në Ohër ishte një hap pozitiv përpara, por duket sikur protagonistëve nuk u pëlqen dhe priren që të mos e respektojnë sistemin që u është ofruar nga vendet perëndimore. The framework that it is offered to them by the Western countries. Of course, that was because of the pressure. Because they do not like the peace. Sigurisht ishte nga presioni sepse nuk u pëlqen paqja. Paqja është diçka e dyshim, por udhëheqësit e vendeve ballkanike nuk dinë si të sillen gjatë periudhave të paqes, nuk mund të bëjnë biznese.
Nuk mund të bëjnë asgjë që duan, ndaj kanë frikë. Gjithsesi mesazhe të bukura është shumë e rëndësishme të thuhen mesazhe të bukura. Mendoj se ky është hapi i parë drejt diçkaje më të mirë. S'është më situata për të dëgjuar vetëm mesazhe të këqija prej tyre. Tani mendoj se janë të detyruar të bëjnë diçka ndryshe nga periudha pararendëse. They are forced, I think, to do something which is different from previous periods. You articulated, I guess, the right word, which is force. But Mendoj se artikuluat me fjalën e duhur, që është forca, por duket sikur ka një çështje që presidenti Vuçiç këmbgul që nuk do ta njohë kurrë pavarësinë e Kosovës dhe nuk do të tolerojë që Kosova të bëhet antare e Kombeve të Bashkuara. Ky është një element thelbësor i cili duhet zgjidhur herët avon. And here is a crucial element that needs to be solved sooner rather than later. Yeah, that's right. There is two answers always in Serbia, always. Po, është e vërtet. Në Serbi nga Vuçiç ka gjithmonë dy përgjigje. E para është për qëllime të jashtme dhe tjetra është për qëllime të brendshme. Sepse e helmonin territorin me mesazhet e gabuara, me urrëtie për 30 vjet dhe tani ai bazohet tek këto zëra. Fitoi me atë lloj politike. Kjo është e brendshme. Për të jashtmen ai është paqëruajtës. Si ti lidhim këto me Vuçiç? Edhe Tadić ishte i tillë. Tjetër deklarat jepte në aeroportin e Brukselit, tjetër deklarat në Beograd. Kjo është tradita në Serbi, gënjeshtra. Politika po gënjen qartazi në Serbi. Dhe kjo është e vetmja traditë e trashëguar deri më sot në politikën serbe. The politics is clearly alive in Serbia, and this is the only one tradition alive to these days in politics in Serbia. Zoti Prokić, po thoni që presidenti Vučić nuk po thot akoma të vërtetën për përmbajtjen reale të kësaj marrëveshje të arritur në Ohër me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian? And the European Union? Well, he is balancing. He will fulfill. I believe Vučić is the chance for Serbia. Ai po i balancon, do ta përmbush. Mendoj se Vučić është një mundësi për Serbin. Për Tadić apo dikë tjetër nuk është e mundur ta njohë Kosovën si shtet, sepse nëse ke 30% të mbështetjes, duhet të kesh 60-70 të saj për ta bërë këtë. Prandaj ai është në pozitën e duhur, e shoh si mundësi. Përgjatë këtyre viteve ai ka ndryshuar dhe presioni nga jashtë po rritet, prandaj mendoj se do të firmoset. Cila do të ishte historia për serbët, për popullin që voton për të, është pjesë tjetër. I see. Mr. Prokić, E kuptoj. Zoti Prokić, shumë të ftuar në këtë program që kanë folur nga Beogradi, figura dhe analistë të respektuar të jetës politike, kanë nënvizuar mesazhin që artikuluat edhe ju tani. Ata kanë thënë, opinioni publik në Serbi është ushqyer vazhdimisht me mite, sikur Kosova është Serbi, Kosova është djepi i qytetërimit serb ose është Jeruzalemi i Serbisë e tjerë. A shikoni ju shenja që ky qëndrim ka filluar të ndryshojë pas marrëveshjes së arritur në Ohër, apo është ende shumë herët për ta thënë këtë? to articulate such an attitude? Probably it's too late, not too early. It is time to do that, you know. Ndoshta është shumë vonë, jo shumë herët. Është koha për ta bërë këtë. Si mund ta humbasësh diçka që s'e ke? Serbët nuk e kanë Kosovën. Tani kanë probleme në Serbinë lindore dhe jugore. Atje s'ka mbetur asgjë, njerëzit kanë ikur. Ata mendojnë për Kosovën dhe do të humbin territore të tjera sepse s'ka popullata më atje. Është çështje e dhimbshme për Serbinë, është plotësisht gjeostrategjike. Shqipëria është një vend që kufizohet me shqiptar. Po. This is very important. That's the geography we have in Greece, in Serbia, in Montenegro, Albanians, border Albanians. Kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është gjeografia, kemi në Greqi, Serbi dhe Maltëzi. Shqipëria kufizohet me shqiptarët. Kjo është matematika, realiteti i ri politik. Edhe shteti i Hungarisë kufizohet me hungarezët. Në Serbi nuk është e njëjta gjë dhe pyetja është nëse trashëgimia kulturore e Enver Hoxhës apo e Titos pengon shqiptarët nga Shqipëria dhe shqiptarët jashtë Shqipërisë të arrijnë në një marrëveshje, siç ishte dikur mes Republikës Federale dhe asaj demokratike të Gjermanisë, dhe është ende sot. Pastaj është edhe çështja e industrializimit, po pasuria minerare e Shqipërisë dhe e Kosovës. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. There is a fine ethnographic museum in Drač. It would be good to visit it often.
and see what everyone did throughout. Është një muze i bukur etnografik në Durrës. Do t'i ishte mirë ta vizitonin shpesh dhe të shihnin ç'kan bërë të gjithë përgjatë historisë. Në Maqedoni thonë për vete, vendi për të cilin Shqipëria është perëndimi, me që po flisnin për Maqedoninë, pak më në perëndim, në Shkup, thonë që po kalojnë kufirin, nuk është më territor slav, por bota autoktone shqiptare. Kjo është gjeostrategjia, nuk ka lidhje fare me politikën e përditshme. Çështjet e kriminalitetit në rajonin tonë s'duhet të përmenden në këtë rast. Ndoshta kjo është çështja më e dhimbshme. In our region, not to be mentioned on this occasion, this is perhaps the most painful question. E kuptoj. Ka edhe diçka të mirë, gjithmonë ka diçka të mirë. Gjithsesi, marrëdhëniet e mira midis Malit të Zi dhe Shqipërisë sollën diçka të mirë sepse shqiptarët kontribuan që Mali i Zi të mos pushtohej nga Serbia. I see. Mr. Prokic, I'm sure that you are familiar with E kuptoj. Zoti Prokic, jam I sigurt që jeni I njohur me faktin që në lidhje me asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë, presidenti Vuçiç investoi shumë energji dhe bëri shumë politik për këtë. Shqiptarët në Kosovë kanë frikë se po mendojnë se ai po përpiqet të krijojë një tjetër republikë serbska atje. E keni dhe ju këtë shqetësim? Apo a është ky fillimi I fundit të armiqësive mes politikave të të dy shteteve? Between the politics of the two countries? Listen, all those Serbs and all those monasteries will not be never ever safe before Albania. Dëgjoni, të gjithë serbët dhe të gjitha manastiret nuk do t'jenë kurrë të sigurt para se shqiptarët të merren me ta, siç janë marrë gjatë viteve të fundit. Prandaj duhet të bëhet një marrëveshje, të shtrëngohen duart, të shkëmbehen mesazhe të bukura. Kanë shkëmbyer shumë pak mesazhe të bukura me njëri tjetrin në dekadat e fundit. Pse? Vetëm që këta të rrinë më gjatë në pushtet. Nuk urrej njeri dhe nuk do doja të isha një njeri që se urren askush. Është e vështirë, por është edhe më e vështirë dhe të urresh dhe të luftosh për përfitimet e tjetërkujt. Thash që s'do të flisja për kriminalitetin, por e fillova. Do vi dita kur gjithçka do të arrihet në një mënyrë më të këndshme. Ajo ditë s'është shumë e largët. Do na duhen të gjithë në shtëpinë evropiane, nuk do të ketë më kufinj, flamuj, himne. Do të ketë më shumë pjesë të kuorumit që shkaktoi luftën. Jemi shumë afër këtij pozicioni dhe shpresoj që fuqitë e mëdha do të na ndihmojnë. Will be more part of the quorum than calls to war. It is finally we are very near that position, and I hope the big powers will help us with some. Zoti Prokic, ju tingëlloni optimist sepse për një periudhë shumë të gjatë kohore, të gjithë analistët politik, europian dhe ndërkombëtar, po nënvizonin mesazhin se Serbia qëndron mes bashkimit evropian dhe Rusisë, sidomos për shkak të çështjes së Kosovës. Prandaj këmbgula, nëse Serbia do ta njohë pavarësinë e Kosovës, ndoshta atëherë automatikisht do përqafonte bashkimin evropian dhe vetë vlerat perëndimore. Jeni dakord me këtë vlerësim? Do you agree with this assessment? Yeah, sure. Russia's influence is still great in Serbia. And even in Montenegro, we have not been... Po sigurisht, ndikimi rus është akoma I madh në Serbi, edhe në Mal të Zi. S'kemi qenë kurrë kaq shumë nën krahët rus. Prandaj nuk e dim si është, por rusët e tradhtuan Republikën Demokratike të Gjermanisë. Ndaj pse jo nuk do të tradhtojnë edhe Serbin? Në histori nuk dihet cili vend e tradhtoi më shumë tjetrin, rusët neve apo ne rusët. Rusët I gënjyen të gjitha perandorit, duan përfitime pa harxime. As Kosova s'është temë ndryshme. Gjithë të tjerët janë të trilluar, duan të mashtrojnë popullin. Unë këtë e besoj fort. Gjithsesi të tillë janë serbët, kanë frikë nga refugjatët, por prapë detyrojnë veten të punojnë me gjithë zemër për ata dhe cilësitë e tyre. Shpresoj të jetë e njëjta gjë me Serbinë dhe Kosovën. Mua më duket se zhvillimi I ngjarjeve tregon që Slovenia dhe Kroacia morën një vendim të drejtë kur vendosën të shkëputeshin nga Serbia e Miloševićit. It seems to me that development of events shows that Slovenia and Croatia made a good decision when they decided to secede from Milošević, Serbia. There are societies that decide... Ka shoqëri që vendosin për suksesin dhe ata vendosin edhe për dështimin, por më shumë se 30 vjet më parë, Serbia vendosi të dështoj. Ai vendim është ende I vlefshëm dhe shpresoj të ndryshojë së shpejti. I hope it will be changed.
I see. Mr. Prokic, following the Ohrid E kuptoj. Zoti Prokic, pas marrëveshjes së Ohrit, Republika e Kosovës dhe e Serbisë, nën presionin e Bashkimit Evropian dhe të fuqive perëndimore, kanë 5 muaj kohë, ose 150 ditë për të zbatuar atë për të cilën vendosën të binin dakord në Ohër. Politikanë të Kosovës po thonë se janë të vendosur dhe do t'i respektojnë të gjitha afatet dhe do i përmbushin të gjitha kërkesat. A mendoni ju se presidenti Vuçiç do t'i zbatoj seriozisht të gjitha kërkesat që dolën nga marrëveshja e Ohrit? That derive from the Ohrid agreement? If he is not personally, he will be forced to do that. And I think after so many years of postponing the decision, I think this time it will be. Nëse nuk do personalisht, do të jeti detyruar. Mendoj se pas gjithë këtyre viteve që është shtyr ky vendim do të firmoset në fund. Kur një njeri i mirë nuk bën asgjë, e liga lulizon. Prandaj të gjithë ne, jo vetëm fuqitë e mëdha, vendet perëndimore dhe Bashkimi Evropian, por edhe ne si individ, duhet ta kërkojmë këtë. Prandaj është për të ardhur keq. Unë kam qenë 30 vjet kundër Vuçić në të gjitha nivelet. Është vërtet për të ardhur keq. E kuptoni sa të vështirë kam që duhet ta mbështes, sepse edhe sa vite duhet të presim që të vi burri që firmos dhe rri në pushtet në Serbi? How many years we will wait for the man who can sign and stay in the power? Prandaj ai e ka këtë mundësi, ka gabime politike sipas këndvështrimit tim, por është mundësi për ne sepse mund ta bëj dhe mund të rri në pushtet, çka është shumë e rëndësishme për një politikan. Sipas instinkteve tuaja politike, zoti Prokic, dhe njohurive si intelektuali i klasit të parë, a mendoni se presidenti Vuçić po ecën përpara në lidhje me zbatimin dhe fillimin e një ere të re në marrëdhëniet me Kosovën dhe kundrejt edhe Bashkimit Evropian? He could be remembered as a hero, not only for Serbia, he could be remembered as a man. Ai mund të mbahet mend si hero, jo vetëm për Serbin, mund të mbahet mend si njeriu që krijoi orientimet e reja për Serbin, t'i lër pas të gjitha politikat e gabuara me luftrat, me gjenocidin dhe me gjërat e tjera të shëmtuara gjatë 3 dekadave të fundit. Nuk e dia është në djeni për atë mundësi. Shpresoj të jetë. Nuk është i çmendur si Milošević, po përpiqet të ekuilibroj pozicionin e brendshëm mes Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara, mes shumë gjërave të tjera. Nuk është e mundur për një kohë të gjatë. Do të ketë një periudhë lavdie për 5 muaj dhe pas kësaj do të jetë në pozicionin për të firmosur ose jo. Kjo do të thotë që këto gjëra i kemi parë. Bankat do të mbyllen, do të ketë recesion. Kapitali i huaj do të largohet nga Serbia e të tjera. Ai nuk është naiv, e di ai këtë. After that he is going to be in the position to sign or not to sign. If he that means all those things we have also seen in the banks will be closed, you know, the recession, foreign capital will leave Serbia. You know, it is not naive. He knows that. Zoti Prokic, sanksione. Po, zoti Prokic, ndërsa bëhesha gati për këtë intervistë, më tërhoqi vëmendjen një sondazh i fundit, më duket se është i zhvilluar në muajin nëntor, ku 70% e serbëve u përgjigjen duke thënë se nuk janë të interesuar për një hyrje të shpejtë në Bashkimin Evropian, nëse do të jenë të detyruar të njohin pavarësinë e Kosovës. Përsëri, këto dy çështje janë ende shumë problematike dhe shumë kundërshtuese, besoj. Controversial, I guess. How to expect something different after so many decades of the propaganda of TV, of Si mund të presim diçka ndryshe pas gjithë atyre dekadave propagandë në televizion, në medjen e verdhë. Gjithmonë kështu ka qenë, por 3 ditë pas lajmeve të reja në televizion, njerëzit do të ndryshojnë mendje. Franco, mendoj se Kosova është çështje e mbyllur, s'mund të humbasësh diçka që se ke më.
Serbia fitoi Vojvodinën me luftë, Kosovën e humbi me luftë, fundi i diskutimit. Në fakt, problemi më i rëndësishëm tani në Ballkanin Perëndimor është Bosnja. Në atë vend të bukur nuk funksionon asgjë. Jugoslavia ishte zgjidhja më e mirë për Bosnjën dhe në të ardhmen mund të jetë Bashkimi Evropian, por kjo është ende shumë e largët për Bosnjën. Pra, lajmi i mirë është, kemi ende probleme me Kosovën, por për mua është çështje e mbyllur. Të gjithë serbët do të përballen me këtë herët avon. Fatkeqësisht, s'do të jetë fundi i historisë. Duhet të zgjidhim edhe problemin me Bosnjën. Still have Kosovo problem, but for me it is a finished issue, and whole Serbs will face that sooner or later. Unfortunately, that will not be the end of story. Bosnia, we have to solve Bosnia problem also. Mr. Prokic, Zoti Prokic, si e shihni ju nacionalizmin në Ballkan? Pas marrëveshjes së Ohrit dhe ndryshimeve që po ndodhin në të gjithë rajonin, veçanërisht nën presionin e veçantë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, që përpiqen t'u tregojnë atyre vendeve që rruga e prosperitetit është të përmbushin vlerat e Bashkimit Evropian. The values of the European Union. So, nationalists in Serbia, Vuçiç was one of them, one of the major figures of national. Atëherë, nacionalistët në Serbi dhe Vučić ishte njëri prej tyre gjatë viteve kryesore të nacionalizmit në Serbi. Tani ai ka më shumë frikë prej mbështetësve të tij se sa nga ne liberalët. Mendoj se nacionalistët e djathtë në Serbi me ndihmën e Rusisë, po edhe pak e rrezikshme, por mendoj se janë shumë të dobët dhe nuk munden që t'i krijojnë shqetësim Vučić. Problemi është brenda partisë së tyre, mendoj unë. Partisë së krahut të djathtë, sepse partia e tij është e madhe. 700.000 njerëz, asnjëri s'është kurrë i kënaqur. They see that people on the top have some privileges, but most of the people do not have any privilege, and they expect. Shohim se njerëzit nga lart kanë disa privilegje, por shumica e njerëzve nuk kanë asnjë privilegj dhe e presin. Partitë politike po shpërbëhen nga përbrenda, nuk po shpërbëhen nga pushteti i jashtëm. Pushteti i brendshëm është më i rrezikshëm dhe mendoj se ai ka frikë nga partia e vet, sesa nga gjithçka tjetër. Mr. Prokic, Zoti Prokic, unë kam jetuar gjatë jashtë shtetit në Angli dhe në Gjermani. Kam patur shumë miq dhe shok serb. Ata më kanë thënë se pjesa dërmuese e atyre serbëve që jetojnë jashtë Serbisë ndodhen në vendet perëndimore, ndërsa nga ana politike dhe tradicionale, Serbia është e lidhur me Rusinë. A është ky një paradoks që herët avon duhet të marrë fund? Is this a paradox that probably sooner rather than later should end? Even Lavrov's children, they live abroad. Edhe fëmijët e Labrozit jetojnë jashtë shtetit, asnjë në Serbi nuk shkon të jetojë në Moskë. Të gjithë shkojnë, njësoj si shqiptarët në Kosovë, shkojnë drejt perëndimit. Kjo është vërtet histori e ndyrë e atyre njerëzve që jetojnë në Angli, në Danimark, në SBA, por në një farë mënyre kjo është normale. Ka probleme të reja në ato vende, i urrejnë ato vende. Edhe pse arrin pozicione në shoqëri, por që nuk janë gjithmonë të mira për ta. Prandaj mbështetin disa politika shumë të gabuara në Serbi. Kjo ndodh edhe në Kroaci, në të gjithë. Nuk ndodh edhe aq shumë e çuditshme. Good for them, so they give support to some very wrong politics in Serbia. This is in Croatia also, all over the world. This is something which is very strange. Mr. Prokic, Zoti Prokic, është një çështje që kam filluar ta diskutoj shpesh me të ftuarit në këtë program. A shihni ju një të ardhme në pajtimin midis shqiptarëve të Kosovës dhe serbëve si në mjedise politike që mund të afrohen? Could get closer? Yes, of course. And this is the only one exit. Albanians are very good friends. I have so many of them. It's just. Po, sigurisht, kjo është rrugdalja e vetme. Shqiptarët janë shok shumë të mirë. Kam shumë syresh. Është thjesht pasojë e politikave shumë të gabuare, kush e di çfarë fuqish të mëdha që donin të shkaktonin një tragjedi. Gjithsesi jetojmë shumë afër njëri tjetrit, ndajmë të njëjtën histori. Për fat të keq në Serbi ka shumë pak njerëz që flasin shqip, sepse nuk kishin mundësi për ta mësuar në shkollë. Kur isha student, kishte një grup nga Kosova shqiptar, por kishin grupin e tyre të mbyllur. Është njësoj si turqit në Gjermani. Kanë qenë në Universitetin e Beogradit, por kishte një grup të veçantë për ta. Kishte grup dramaturgjik për serbët, kishte grup dramaturgjik për kosovarët. Kjo ishte e gabuar.
it is like with the Turks in Germany. They've been in Belgrade University, but there was a special group for them. There was a dramaturgy department for the Serbs, and there was the dramaturgy department for Kosovo. So that was completely wrong, I think. I see. And actually, E kuptoj. Në fakt, ndërsa po flisnit për elementin e dramës, këtu në Shqipëri ne e adhurojmë shumë Bekim Fehmiun dhe unë e di që ju e respektoni pafund. Por duket se ai ishte thjesht një lidhje, jo e mjaftueshme për të bashkuar dy vendet, pikërisht për shkak të traditës, së historisë, të dhunës dhe të politikës. And politics. All mystics are saying one man, individual, are changing the history, not the group, not the collective. So, Bekim... Të gjithë mistikët po thonë se një njeri vetëm po e ndryshon historinë, jo një grup, as një kolektiv. Bekimi ishte një shok i imi. Kemi qenë bashkë në teatrin e dramës në Jugosllavi. Njoh dy djemtë e tij. Branka Petrić, e shoqja, jeton matam bulevardit tim, një personalitet i mrekullueshëm dhe një yll i madh aso kohe. Ishte një mundësi që e humbëm për ta përdorur. Kam respekt edhe për Stefan Çapalikun, një mik në Tiranë. Nuk jam i vetmi, ka shumë të tjerë. Më vjen shumë keq sepse njerëzit nga ana e errët e biznesit kanë marrëdhënie më të mira si shqiptarë dhe serbë se sa të tjerët. Kështu ishte edhe në luftën e Kroacisë në Bosnjë. Janë më të zgjuar se ne. Among Albanians and Serbs than anyone else. It was like that in the war in Croatia, in Bosnia, always like that. They are more clever than us. Mr. Prokic, Zoti Prokic, ju ndiheni shumë optimist për dimensionin pozitiv të pajtimit, por si mundet ky proces pajtimi të ecë përpara, kur nga ana politike ka akoma një hendek dhe boshllëk të madh mes të dy vendeve, mes Kosovës dhe Serbisë? Gap and abyss between the two countries, Kosovo and Serbia. Recovery will not be fast. But we must start. And we must say no. Freedom... Rimëkëmbja s'do t'jetë e shpejt, por duhet të fillojmë, duhet të themi jo. Liria fillon me fjalën jo. Derisa ta themi, do t'jemi një shtrembërim i shoqërisë. S'duhet të friksohemi, kjo është përgjigja. E vërteta është një lloj deluzioni që s'mund të refuzohet. Siç thash, kur njeriu i mirë s'bën asgjë, ligësia lulëzon. Duhet të ngrem zërin dhe është e rëndësishme të mos përfshihemi diku ku s'ka më kthim. Historinë e dim, por duhet të ndryshojmë qëndrim. Do not get into something from which there is no return. We know that history now, we have to change attitude. We have to change attitude. And Mr. Prokic, Zoti Prokic, cili është ndikimi sipas këndvështrimit tuaj për pjesën tonë të Europës, saktësisht më shumë rreth marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë që po ushtron lufta mes Rusisë dhe Ukrainës? And Ukraine has on it. Yeah, that is also something very strange, Our process of reconciliation between... Po, edhe kjo është diçka shumë e çuditshme. Procesi i pajtimit të shqiptarëve me serbët është shumë i ngadalt. Fatkeqësisht, tragjedia në Ukrainë shtyu drejt diçkaje tjetër. Pa luftën në Ukrainë, ky proces do të vazhdojë për 10 vjet, 15 vjet. Vuçiç do ta marrë shumë ngadalë. Edhe shqiptarët do përpiqen të ecin pak më shpejt sepse kanë dëshirë. Tani Serbia është problemi i sigurisë së Evropës, nuk është vetëm në Balkan. Tani ndikimi rus në Serbi dhe Maltëzi është problemi i sigurisë së Evropës, në Bashkimin Evropian dhe të botës. Për fatin ton të mirë dhe tragjikisht për Ukrainën, më vjen keq, por situata e Ukrainës na nxiti të jemi më të shpejt për këtë çështje, që të arrijmë ndonjë marrëveshje dhe diçka më tej. Is the security problem of Europe, the European Union and the world. So, luckily for us, and the tragedy for Ukrainians, I'm sorry. But Ukraine situation pushed us to be faster in those matters in order to reach some agreement and to see something else. And one final question for you, Mr. Edhe një pyetje të fundit për ju, zoti Prokic. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, ka thënë kohët e fundit. Serbia ka vendosur tashmë të kthehet nga perëndimi. Kjo marrëveshje e Ohrit do të ndihmojë ndjeshëm atë të përshpejtojë hyrjen e saj në Bashkimin Evropian. A e ndan
shikoni dhe ju optimizmin e tij, apo ai thjesht po sillet si diplomat? He is behaving as a diplomat. He is very good diplomat, but he probably knows something. Ai është diplomat shumë i zoti, por me siguri di diçka që ne se dim. Ai mund të jetë optimist dhe s'ka nevojë të jetë i tillë, sepse ndoshta i di të gjitha, më shumë se unë të paktën. Ai është diplomat me shumë përvojë dhe nëse e thot një gjë të tillë, është 100% e sigurt. He is a very experienced diplomat, and when he say something like that, it is 100% sure. Zoti Nenad Prokic, shumë faleminderit vërtet për kohën që ndat me ne dhe për opinionet që i parashtruat teleshikuesve të Euronews Albania. Ju jam jashtëzakonisht mirënjohës. Shumë faleminderit, Franco. Gjithë të mirat ju uroj miqve të mi dhe gjithë popullit shqiptar. Shumë faleminderit vërtet. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.